Presidenti Joe Biden u bë presidenti par-amerikan që e shpalli gjenocid, masakrën masive të armenëve në duart e turqëve osman më shumë se një sheku më parë. Deklarata kërcënon të keqësoj më tej marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shteteve të Bashkuara. Ankaraja prej kohësh e ka mohuar gjenocidin apo ndonjë plan të qëllimshëm për të zhdukur armenët. Por deklarata e presidentit Biden ishte një lajm i mirëpritur për armenët që kanë punuar më shumë se një shekull për të tërhequr vëmendjen ndaj ngjarjeve të vitit 1915. Në vitin 1915, pas kërkesës e ambasadorit të atërshëm Amerikan në perandorin Osmane, Henry Morgenthau, një grup Amerikanësh themeluan Komitetin Amerikan për Mizorit Armene, i cili grumbulloi fonde për të ndihmuar miliona armen, grek dhe asirian në lindjen e afërt. Muzeu dhe Instituti i Gjenocidit Armen në kryeqytetin Jerevan dokumenton këtë nismë dhe se si ndihmoi ajo që Shtetet e Bashkuara të sigurojë ndihmë për të mbijetuarit. Lëvizja humanitare bashkoi të gjithë shoqërinë, që nga qytetarët e thjeshtë e deri tek njerëzit në pushtet, e më tej presidentin amerikan Woodrow Wilson. Një fushat për grumbullim fondesh humanitare nisur në Shtetet e Bashkuara në vitet pas ngjarjeve të vitit 1915. Përdori teknika tipike të tilla si kuti të vogla donacionesh me imazhe të një personi. Ky është imazhi i Shushanit, një armene jetime, historia e së cilës tregohet në faqen e kutisë. Ky imazh përshkruan qytetin e jetimëve armen, jetimoren më të madhe në historinë njerëzore, me mbi 25.000 jetim të strehuar aty. Dokumentet të ndryshme tregojnë historinë e vullnetarëve dhe misionarëve amerikanë që shpëtuan dhe u kujdesen për jetimet armenë, duke u dhënë atyre një shans të dytë në jetë. Shpanocnerën e hospitalnerë amerikan. Këto janë jetimore dhe spitale amerikane të ngritura në të gjithë perandorinë osmane, ato u quajtur në vende të shenjta apo edhe qytetet e çadrave. Këta vullnetarë lanë shtëpitë e tyre dhe rrezikuan jetën për të ndihmuar të mbijetuarit e gjenocidit. Vënë dukje zonja Kanumian, një sakrificë që shpëtoi dhjetra mijë jetim armenë.